Përshëndetje të ndëruar shikues. Ka disa vjet që shëndrimi I FSK-s në forcat armatosur është bërë ndër temat më të diskutuara jo vetëm në Kosovë, por edhe jashtë saj. E kjo gjë ende vazhdon të mbetet pezull. Por pavarësisht zhvillimeve politike, FSK po vazhdon të ngritet profesionalisht çdo ditë më shumë. Për të gjitha sfidat dhe të arriturat që ka shënuar ky institucion për vitin 2017 dhe të gjitha pengesat që I ka për të bërë ushtri, do të flasim me komandantin e përgjithshëm të FSK-s, Gjenerallejtnant Rrahman Rama. Përshëndetje zotri Rama dhe faleminderit që ndatë kohë për shikuesit e televizionit publik. Faleminderit për jush. General, kemi të dëgjuar mjaft shpesh deklarata politike, por edhe nga ju si ushtarak se FSK është e gatshme të bëhet ushtri, por dhe se ky proces do të ndodhë shpejt, mirë po ende nuk kemi diçka konkrete. E dim që është bërë pengesë lista sërbe për të ndryshuar misionin e forcës përmes ndryshimeve kushtetuese. Mund të na flisni si e shihni gjithë këtë proces të shëndrimit të FSK-s në forcat armatosur? Fillimisht duhet të them që FSK-ja është duke kryer detyrat e veta dhe obligimet qofshin ato kushtetuese ligjore dhe kemi edhe rregullore në fuqi dhe ne e kemi një mandat, e kemi një mision. Që jemi të thirën dhe jemi të ju duke kry punën ashtu si duhet dhe këtë këtë proces, dëmëtonë, procesi tjetër është proces, dëmëtonë që është proces politik. Qëka mund të theme si forca sigurisë Kosovës, ne kemi kry obligimet dhe detyrat tona, dëmëtonë, për në tarmen dhe kur da që të merë vendimi politik, ne jemi të gaqëm, dëmëtonë, që ne të fillojmë të zbatojmë ato planet tona që I kemi planifiku dhe që I kemi paraport. Kur në fakt presni që të ndodhë kjo? Nuk mund të me kohë, dhe më thonë, ose me datë, ose me ditë saktë, ose me mujtë saktë, sepse është një proces politik. Kur do që të merët vendimi, dhe më thonë, do të jemi të gaqëm. General, ka disa vjet që poshtyhet procesi I transformimit të FSK-s në forcat armatosur, sa po dëmtohet apo vënohet Kosova në krijimin e ushtrisë së saj? Në fakt, nuk është vetëm një interes, dhe më thonë, I forcës sigurisë Kosovës, por është interes I venit, dhe më thonë, që ta ketë forcët e armatosura. Dhe pas rishikimit sektorit sigurisë, ka ndonë nevoja tjera, dhe më thonë, si shtetë, dhe jemi në këtë proces. Nuk diskutohet, dhe më thonë, si forcës sigurisë, ne nuk jemi ka dëmtohemi, për kundra se ne jemi duke shfrytzu këtë kohë me kry misionin aktual, por edhe që para përgatitemi për në tarë. Por që jemi vënu si shtetë, nuk ka dyshim dhe të thonë që jemi vënu. Por jemi proceset që ne, synimi dhe qëllimi një kryesor, është që të jemi pjesë e strukturave euroatlantike ose pjesë e NATO-s, dhe normalisht që ne duhet poshtë edhe qëndrimi jone që duhet të koordinojmë me gjitha këtertë, qofshin nacional, qofshin internacional, dhe me gjitha këtertë, ta koordinojmë dhe të kemi një forcë që është në shërbim të gjithë qytetarëve dhe që që është pjesë e struktura euroatlantike. E pamë edhe gjatë ditëve të kaluara deklaratën e presidentit Thaçi, por të grupit parlamentarit Veselit, të cilët uzotuan që shumë shpejt do të përmbyllet ky proces. Mirë po e shohim që lista sërbe edhe ajo deklaroi që është këmbgulse në qëndrimin e saj se nuk do ta votojë ushtrinë e Kosovës. A shihni ju ndonjë alternativë tjetër për të arritur sa më shpejt që të bëhet ndryshimi I misionit të forcës? Alternativa ka lloj-lloj alternativash. Dhe edhe presidenti, edhe krye parlamentari, edhe krye ministri, dhe më thënë, ata jenë udhëhecit e shtetit, dhe ne jemi nën kontrolin civil demokratik të forcës, dhe çdo vendim që merret, ne jemi gatshëm të ta zbatojmë. Nuk kemi çka të shtojmë në këtë çështje, sepse është proces politik. Është përmend edhe puna e projekligjit prej presidentit, thashë, mirë po, kjo ide ti... Në një formë do të gjinët. Cëla do tjetë do e shohem, ne kemi edhe disa detyra obligime tona si shtetë që duhet I përmbushem, dhe vendimi do të merët qoftë me kushtetu, qoftë me leqë, është qështje politike, institucionet, qoftë presidentit të parlamentit qeverisë Kosovës. Dhe ne jemi thirën që të zbatojmë gjithë urdhën, gjithë vendim që den nga të institucion. General Rama, ju për një kohë të gjatë jeni pjesë e kësaj force dhe sigurisht gjitha meritat që gëzon kjo institucion janë edhe tjuajat. Më intereson edhe njëherë që ta di konfirmimin e juj, a është FSK e gatshme që të bëhet ushtri kur do që mirët vendimi politik? Po është meritë gjithë personelit të forcës e sigurisë të Kosovës, qoftë të oficerve, nën oficerve dhe të ushtarë. Unë e nina krenarë që udhëheqi këtë institucion, dhe falë angazhimit për kushtimit punës të gjithve, ne jemi institucioni ma I respektushëm. Ndihem shumë I ndërun dhe krenar që u dheqe këtë institucion ma të respektushëm dhe.
nuk e diskutojmë, domethënë që FSK nuk është e gatshme. Domethënë unë garantoj që forca e sigurisë Kosovës në moment që merr vendimin politik është e gatshme ta kryej obligimet dhe detyrat e veta. E kam thënë disa herë, po e ri përsëris dhe jam shumë i sigurt, duke marrë për bazë avancimet që i kemi bërë, qoftë në zhvillim të mbrëmshëm, në ngritjen profesionale, në infrastrukturë dhe në pajisje, dhe ju jeni dëshmitar gjithë, domethënë të arriturat, qoftë në trajnime kolektive, qoftë ato individuale, jo vetëm brenda, por anën bon botës, jeni dëshmitar dhe kemi dhe jemi në proces, domethënë të është një prej qëllimeve tona që ta ngrisim në kuptimin profesional, që të jemi të ndërveprushëm me partnerët tonë strategjik dhe me gjithë partnerët. Mund të flasim pak për vitin 2017. Si ishte ky vit për forcën e sigurisë së Kosovës? Cilat ishin sfidat me të cilat ju përballet, por natyrisht edhe sukseset që shënuat? Realisht çdo proces i ka dhe sfidat e veta, por qëllimi dhe synimi jonë është jemi personal por dhe i gjithë stafit të krijojmë kushte sa më të mira për bartësit tonë, për gjithë pjesëtarët e FSK-s. Sfidat janë të lloj-llojshme, por unë mendoj që i kemi menaxhu, domethënë ato sfidat kryesore që i kemi pas. Unë mendoj që është një vit i suksesshëm për forcën e sigurisë, përveç problemet buxhetore që i kemi pas, disa shkurtime buxhetore që ato janë çështje domethënë që duhet të adresohen diku tjetër, por të tjerat bazuan në planet tona që i kemi, jo që i kemi realizu planin ton, por e kemi të kalu me detyra shtesë që kanë dalë, ose nevoja shtesë që kanë dalë gjatë këti viti. E tha që keni pas paka shumë të lashe bugjetore, mirë po që nuk janë kompetencën tuaj, mi të rëson të di si që ndron FSK me pajisje dhe armatema, është e kompletuar dhe për dritur në ndrimin e misionit? Bazuar, kështë proces, në tonë, procesi transformimit në nërko, është një proces dhe djeqar, e që kemi planifiku me detajet, se qka ne dim sakt, kur do që të merët vendimi politik, ne dim se qka është në nesërit, një ditë mbrapa, ose para që ka menduar. Dhe kjo është proces. Ne kemi një bazë për fillim, dhe dalin dhe tyra, bazun e mision, dalin edhe obligime tjera. Me pajisjet, me misionin aktuali, jemi shumë mirë. Dhe në tonë edhe gjithë shka, gjithë do pajisje që e kemi tash, dhe që ta kemi në tardmen, ne i shfrydzojmë tash, por do t'i shfrydzojmë në tardmen. Po, bashkëpunimi juaj me partnerët ndërkombëtar, partnerët strategjik këtë vit, cili është opinioni tyre për forcën e sigurisë, e cila, siç e thamë, po ngritet dhe po zhvillohet çdo ditë më shumë? Unë e kam pas personalisht shumë vizita, qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë në selinë e NATO-s, qoftë te vendet miqe partnere, dhe më thonë dhe çdo diskutim dhe çdo bisedë që e kemi pas, jo bisedë, po shumë vizita që kemi pas këtu të nivelit më të lartë, dhe të gjithë e kanë potencu që FSK-ja është e gatshme që në detyra të reja. Dhe bashkunimi me partneret tonë strategjik, këtë rast edhe me NATO-n, por edhe me partneret tonë regional këtu, e kemi një bashkunim të jashtëzakonshëm. Kemi qenë pjesë e shumë aktiviteteve të përbashta, qoftë ushtrime, qoftë edhe trajnime të përbashta, por qoftë edhe në kuptimin e avancimit profesional pjestarët tonë të gjitha nivellet që kanë marë pjesë qoftë në kurse afat gjate, afat shkurte dhe trajnimet të ndryshme. E përmendët pjesëtarët të cilët kanë qenë pjesë e trajnimeve dhe akademive të ndryshme ushtarake, jo vetëm në rajon, por edhe në përbot dhe kudo që janë prezantuar, kanë shkëlqyer, kanë marrë nota maksimale, vlerësime superlative nga ato akademi ushtarake. Si duket, këta janë ambasadorët më të mirë për të dërguar mesazhin që FSK është shumë profesionale dhe e gatshme të bëhet ushtri. Na jemi dëshmitar të asojnë, dhe më thonë në gjitha aktivitet, sidomos në këtë vit, gjithë pjestarët të në qoftë oficer 3, qoftë dhe në në oficer, dhe më thonë, kam pos rezultate të jashtëzakonshme, që ne e një vetën shumë mirë dhe shumë krenar me të arriturat e tyre. O shumë e vërtet që janë ambasadorët më të mirë të shtetit Kosovës. Mund të flasim pak për përmbushjen e kapaciteteve. Kemi përmendur disa herë, edhe ndërkombëtarët kanë thënë që FSKM ka përmbushur kapacitetet e plota operacionale dhe standardet që kërkohen nga NATO-ja. Edhe shkollimin që e keni përbrenda këti institucioni e bëni konform standardeve të NATO-s. Du të thënë që fillimisht dhe nështë që Forca Sigurisë Kosovës është ngritë dhe gjithë shka që kemi bëhë dhe tash kemi bëhë bazu në standardet të NATO-s.
me vetë faktin që ne, ekipi I NATO-s është bashkarisht me ne, këtu në ministri dhe janë këshilltarë tonë, në gjitha nivellet, aty ku kemi nevoj, kjo dëshmën. Dhe dhe që ne, gjithka që kemi ndërtu dhe rritash, kemi ndërtu bazu në standardet të NATO-s. Dhe kjo është evidente. Tash, unë e përmena, dhe dhe kemi qenë në shumë aktivitetet të përbashk këta, dhe dhe në qok me këforin këtu që kemi rritë një bashkunit dhe kemi qenë bashkarisht në ushtrimet fushore tyre, por edhe ata janë pjesë e ushtrimeve tona. Dhe keni dëgjuar deklaratën e fundit të komandorit këforit që ushtarët e FSK-s nuk kanë dallim prej ushtarëve që, ose shteteve që janë antare të NATO-s. Kjo është evidente dhe njëm shumë një. Po, objektiva tuaja për 2018-ën, cila du t'jenë ato prioritare që I keni? Objektiva tona, ne veç një vjetë për para e lëshojmë direktimin dhe se cëllat njësi dhe gjithë FSK-ja din se ne cëllat jenë prioritetet tona, gjithmonë duke u bazu në objektivat e ministrit. Dhe direktiva për vitin 2018 është që fillimisht dhe më tonë ne t'i mbojmë, t'i mirëmbojmë të kapacitete, që t'jemi t'gatshëm kur do që t'ketë qytetarët e Kosovës dhe institucionet e Republikës Kosovës kanë nevoj për ndimin e forësës t'jemi t'gatshëm, dhe këto kapacitete që janë deklaruar edhe nga ona NATO-s, ne do t'i mirëmbojmë, do t'i drajnojmë, edhe t'jemi t'gatshëm dhe më tonë që t'intervenojmë. Është një prej bazuën mandatin dhe misionin që kemi. Ngritja profesionale, zhvillimi profesional, nuk diskutohet që është një prej prioriteteve dhe I kemi 12 marveshje, në fakt 13 marveshje bilaterale, që edhe me partnerit I kemi të koordinuar cilat aktivitetet dhe kemë, të I përfshi edhe akademitë ushtarake, por një din kohë dhe infrastrukturë. Këto jenë tri prioritetet kryesore që ka planet tjera të trajnimit, zhvillimit të mbrenshëm, mbrena institucional. Dhe që ne bojmë planin e veprimit, planin vjetor të veprimit, të aktivitetet që kemë, për njëtën kohë dhe planin e trajnimit, që ofë mrena dhe jashtë dhe. Gjenerallaj Rama, dhe një pytjet fundit, qka shini si sfit për mandatin tuaj? Sfit për mëndon qëfar këtë një sfidën e... Si komandanti për ditë shumë I forces, cilën e shini sfidën më të fuqishme në gjatë mandatit? Unë nuk shënë një sfit, duke marë për bazë I gjithë këtë zhvillim mrena për mrena forces, nuk shënë në I sfit të pa të kalushme, gjithmonë të e marë për bazë dhe të pas një rrit se qëfar personele dhe qëfar stafi kemi dhe qëfar ushtar kemi. Sfida kryesore që është, jo vetëm për forcen, por sfida kryesore është transformimi I FSK-s në forcat armatosër. Shpresoni që kjo do të ndodhë brenda mandatit? Unë e besoj dhe shpresoj, mos me besu nuk do të isha këtu ku jam, por unë e besoj që kjo do të ndodhë, në qëfar do forme që të ndodhë, na do të jemi të gatshëm që të I kryjmë obligimet tona, dhe të jemi në shërbim të gjithë qytetarëve të Kosovës pa dallimi. Kjo është sfida kryesore. Për sfidat e aktivitetet që I kemi, unë nuk shënë e sfid, realisht nuk shënë, gjithmonë edhe njerë për përsëris, të e morë për basë të e njofë nivelin e forësës, gjitha nivellet, të oficertë, nën oficertë dhe ushtarë. Faleminderit shumë që ndatë kohë shikuesit të televizionit publik. Është të faleminderit për ju. Të ndëruar shikues, biseduam me komandantin e përgjithshëm të FSK-s, Gjenerallejtnant Rrahman Rama, I cili na foli lidhur me zhvillimet e kësaj force gjatë vitit 2017, por edhe objektivat që ka ky institucion për vitin që do të hyjmë. Ndërkohë ne ndahemi këtu me shpresën që FSK sa më shpejt të bëhet ushtri e Kosovës. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.